Bisita Gjikondi, protagonistja e kësaj video është bashkuar me ne, avokate dhe aktiviste e njohur. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma. Çfarë ishte kjo video? E kam parë me shumë emocion, realisht edhe të përgëzoj, por na sero më shumë detaje. Si të lindi fillimisht ideja? Ajo është diçka e brendshme shpirtërore. Nuk është se do, nuk e përllogarit fare dhe nuk e bën për shkak të vjen mbrapa. Ti e bën për atë moment. Mua pash një protest shumë të bukur në Greqi, pash vendet Ballkanit ku shumë gra ishin bashkuar duke dalë në shesh, duke prerë flokët, në mënyrë simbolike për t'u ndonjë afër grave të Iranit, të cilat po kalojnë një periudhë sa heroike, sepse po bëjnë pjesë e historisë e njerëzimit, se është hera e parë që në një vend islamik bëhet një protest grash, asnjëherë në historinë e vendeve islamike grat nuk janë ngritur në protest, dhe mendova pash prita në fakt, sepse kjo ka gati një javë që vlon pjesa e Iranit, prita që të kishe vajzat të tjera, gratë të tjera në Shqipëri që të merë një iniciativë si që kanë marë shpesh. Kjo nuk ndodhi dhe unë vendosa të bëjë timen. A që përtej për që parë mbrëmë është vrarë një aktiviste, një vajzë me bishtalec të verë dhe cila prandaj hoqi dhe shamin, dhe është një filmim i saj i fundit kur shtrëngon bishtalecin dhe niset drejt protestës. Sa arrin në protest, ajo vritet me 6 plumba nga policia e moralit, se kështu ka një polici në Iran, që quhet policia e moralit, që shikon korrektesën e grave se si e mbajnë shamin. Absurde, ta mendosh për ne. Po. Dhe pikërisht kjo ishte qasja, unë pash shumë materiale dhe vërtet u trondita shumë dhe shpirtërisht e mora këtë iniciativë. Dhe them që dhe prisja dhe presë akoma që dhe shumë gratë të tjera dhe vajza në Shqipëri ta bëjnë. Cilat janë mesazhet që ke marrë të parat pas kësaj videoje? Është përhapur në media sociale shumë, edhe në media është diskutuar. Po. Pozitive, por unë nuk do doja që të shikojmë thirrë si personazh ose si një video është këputur nga realiteti shqiptar. Është një thirrje. Po, edhe unë do doja që vërtet të bëhe si virale ndër gratë dhe vajzat shqiptare. Dhe tani nuk ka ndodhur, kjo më konfirmon me trishtim që ndonjëherë duhet të sakrifikuar edhe bukuria fizike e jashmja për atë të brendshme, për shpirtëroren. Siç mendoj që të gjithë gratë e botës nuk kanë përkatësi fetare, nuk kanë dasi kombesh ose gjuhe. Dhe duhet jemi gjithmonë pranë njëra tjetrës dhe të ndjejmë të paktën ose të kontribuojmë në mënyrën tonë edhe fare modeste, sepse një tufë flokësh kur nuk mund të vlejnë sa vrasit që po bëhen në Iran, deri dje kanë qenë 75 të vrarë, që protestojnë vetëm... Fitet për 300 të pa konfirmuar, a? Po, edhe kjo numër... Numërët janë në rritje gjithmonë. Dje sepse atje tani është mbyllur dhe çdo komunikim me botën. Dhe është futur dhe ushtria, mos gabojmë. Po, është futur dhe ushtria dhe policia e moralit i është shkarkuar drejtuesi i saj, titullari i saj. Po me ndoj që Irani ka shumë problematikat të tjera, po kjo e protestës e grave, atë me mëndësin që kanë ata, sepse dhjetë që aty nuk është fshihën mbrapa besimit musliman, por nuk është këj besimi musliman. Por kjo goditje mund të jetë të ketë efekt domino në të gjithë vëndet që kanë këtë loj kushtetute ku është sankcionuar që janë bëndet islamike. Dhe Arabia Saudite një për i tyre, një tjetër shtetë, që ka policin fetare, që atë tjetë. Por, gjithës e si u mendoj që kjo e grave të Iranit, të shikojmë që ka dhe shumë pjesëmarje burash, dhe kjo është nuk është gjithë e vogël, është bles, thua që numri më i madhi të vrarve janë bura, për mendimin tim është vërtet diçka që duhet përkrahur nga bota përparimitare dhe sidomos dhe nga vendet ku shumica është musliman, sepse nuk mund të fshihemi që gjojave që në Shqipëri shumica e popullatës është muslimane në Maqedoni dhe në Kosovë, sepse këto janë tre vendet ku nuk ka patur reagim. Dhe mua kjo më ka trishtuar shumë, sepse nga i herë heshtja është edhe... Pse ka një loj apatie për kauzat të tila, Bristida? Si e shpegon? E shpegoj këshu sepse dhe për kauzat tona ne kemi thjesht një reagim emocional. Vetëm kër është përdhunuar vajza, vetëm kër është vrar një vajz. Po, padin protesta. Dalin protest. Për gjithë është rast ekstrem, a? Edhe zhjen pastaj kush organizoj protestën dhe mikrofoni ishë mija për joti. Dhe kjo, për mendimin tim, zhbën edhe moralin e protestës, sepse kër delë për protestën, ka një kod të pashkruar që protesta është e kauzës, nuk është e individve që ja jep në shpirë të bëjthirjen, nuk kemë pronari asaj kauze.
Por unë mendoj që ne jemi në një krizë të thellë morale si si popull, por edhe gratë shqiptare kemi një krizë të madhe morale. Unë nuk them që janë gjitha, ka edhe gra që janë të përkushtuara, ka shumë që unë i kam ndjerë në krah këto kohë, do atë veprim që bëra unë jam e bindur që përfaqësova një grup të caktuar grash edhe vajza shqiptare, as e diskutoj, nuk është se unë isha më e shquar, më dalluara, por them që në shumicë të cilësuar, shpesh, kjo lloj realiteti, kjo lloj morali kombëtar që s'është moral, e ka udhëhequr gruan shqiptare drejt vlerave të jashme, drejt veseve dhe jo drejt virtyteve. Po të shikojmë, formati gruas realizuar është ajo që është e bërë, që s'ka të nevoj fare që ka lexuar, ka çfarë ofroi të tjerëve, por është një imazh i bukur dhe i këndshëm, sidomos për meshkujt. Dhe dihet që kulti është leku, janë shumë vese, prandaj them që ne jemi një krizë morale si shoqëri, dhe në një moment ti duhet zgjedhësh kur të dëm shpirtit, sakrifikosh dhe flokut, dhe unë nuk e quaj sakrificë, sepse kam pasur dhe shumë persona që më pyesin që po si e bëre, si ta bëri zemra, si kështu, dhe mua më çuditsin si pyetje, sepse kur diçka ti ndjen të brendshme, as nuk të bën më përshtypje se po pret flokut apo pret një fustan që ty të vlen, sepse këto janë thjesht nuk janë asgjë përpara asaj sakrifice sublime që po bëjnë femrat e Iranit. Unë duhet kaloj edhe në tema të tjera, por duhet të mbetem te kjo temë se po më pëlqen shumë biseda me ty. Lëvizje feministe në Shqipëri, kemi patur ndonjëherë, ka ardhur koha që të kemi për të shkuar te këto që ti them me drejtë? Gjithmonë feminizmi dhe revolucionet feministe në Shqipëri kanë qenë të udhëhequra nga politika në mënyrë artificiale dhe nga burrat e politikës. Edhe në epokën e kaluar, në kohën e diktaturës, gratë që ishin dhe në qeveri dhe në parlament, dhe në, edhe tornitore dhe bujke dhe roba qepse të gjitha kanë qenë me kuotat përcaktuara nga politika. Të njëjtën gjë të shëmtuar kemi tani. Ne mund kemi gjoja të mburemi si kur në qeveri kemi numër më të madh të grave ministre dhe në parlament kemi numër të konsiderushëm, po të gjitha aty janë me emërim. Dhe biles, mënyra se si ato janë atje, e dëmtojnë shumë kauzën e gruas shqiptare. Shumë. Pse? Unë do doja që më mirë të ishin 3 gra dhe kanë shkuar vetë në parlament, vetë në qeverisje, se sa 300 gra që janë atje dhe e mbysin kauzën e vlerave reale të gruas shqiptare. Sepse, unë di që nga momenti që kemi këto numër të madhë grash ministre, numër të madhë të grave deputete, dhuna në familje është rritur, diskriminimi gruas në përkollcentra, në për fasonerira dhe kudo kamariere, kudo ku punojnë vajza dhe gratë shqiptare, është e shtuar dhuna dhe mos trajtimi human i gruas shqiptare. Se po t'ishe përkthyer ky numër i madh grave në qeverisje, në parlament, t'ishe përkthyer vërtet në një emancipim të gruas shqiptare në fshat, në qytetet e vogla, në qytetet e mëdha, patjetër që do isha dakord. Por që nga momenti që rezultati dhe dhëmsuria e kësaj klase politike të femrave shqiptare, dhëmsuria e tyre ndaj grave shqiptare është zero, por përkundrazi e kanë mendjen të bëjnë paradën e të hënës dhe të shtunës dhe të premtes me çanta firmato, me rraqit firmato, hyjnë e dalin parlament, zëri nuk u dëgjohet asnjëherë, ke vetëm disa qënje konfliktuale që ju duket sikur do bëjnë në show duke qënë se ulërasin dhe përdorin fjallor mashkullor. Unë këtu prandajtëm që nuk kemi gjë në terezi më këtë realitet të shëmtuar dhe nuk mund presim revolucion feminist nga meshkujt, ta bëjnë ata për ne. Aq më tepër them që për mua... Aq më tepër me emërim. Me mercenare të emëruara nuk pres kur që të ketë një revolucion artificial. Revolucionet vinë nga brënda. Si që është në Iran, nuk mund t'i bësh revolucionet nga lartë poshtë. Nërko, jemi para zgjedhjeve lokale, diskutimet, mund t'jetë një pjesë e madhe i kandidateve, sidomos nga Partia Socialiste, flitet, mund t'jenë gra ose zonja, ose zonjusha për këshillat bashkjak. Si e shikon edhe këtë qasje që pritet të jetë së shpejti? Edhe një komentar për zgjedhjet lokale, se s'duat të lë pak pyetur për politikën. Në fakt, unë falënderoj për ftesën sot, unë nuk kam preferuar të dalë këto kohë, sepse realiteti politik shqiptar më duket shumë i shëmtuar, përsa kohë nuk kemi asnjë arrestim dhe spaku po fletë madhin, thot populli, nuk e kam çmuar fare, s'kam çatë them më,
me këtë realitet kaq të kalbur, kaq të gangrenizuar dhe kaq hipokrit të politikës shqiptare. Për mua, opozita është inexistente, në krye kemi njerëz të jetë të konsumuar, të jetë të amortizuar, që nuk kanë çfarë të thonë më, mund të ndrojnë emrin e partisë, mund të ndrojnë emrin e tyre, mund të shtojnë mbi emrin, mund të bëjnë gjithçka, mund të bëjnë dasma, mund të bëjnë vakira, por ata u mendoj që e kanë bërë ciklin e tyre me të mira dhe të këqija të tyre, sepse nuk kush ja mund të gjykoj, por unë them mendimin tim, ata s'kan që ajafrojnë më Shqipërisë fare, as Shqipërisë, as Shqiptarëve të 2020-ës, zero. Kurse sa për Partinë Socialiste, për mua është një grehin që është kalbur, i janë kalbur drasat, edhe themelet i kanë lëvizur. Aq më tepër që muret nuk është se i kanë një drejtim me themelet, por është një grehin e madhe që nuk të thot më asgjë, nuk të jep as pasionin më të vakët që ti të shkosh të votosh. Dhe personalisht mendoj që zgjedhjet lokale do jenë një ndëshkim flagrant i shqiptarëve ndaj klasës politike shqiptare. Pres dhe ndjej përbrenda që do ketë një bojkot gjigant të shqiptarëve. Po, abstenim patjetër, po, po. Dhe të natyrshëm dhe mëse i domosdoshëm për këtë klasë politike që mund të blejë drejtsinë, mund të bëjë pazare me drejtsinë, një drejtësi që nuk funksionon, prandaj nuk reagon, sepse thjesht të mendosh që fataliste sot. Jo, si jam fataliste, jam realiste. Po. Unë jam optimiste si njëri, dhe them edhe gjë kjo që po ndodh, unë pori po e shikoj sepse e di që çdo gjë ka ciklin e saj. Do shkosh në fund që dalësh në fillim. Edhe grurin kur e hedh duket sikur nuk do mbi, po ai mbin. Në dhe fara e grurit kur e hedh duket sikur ka vdekur, por në fakt mbin. Edhe për këtë realitet shqiptar, unë këtë mendoj që çdo gjë ka ciklin e saj. Nuk është se të spak duhet ndalem pak me ty brisë, ose ke ti një shumë mirë po, edhe sistemin gjyqësor dhe të drejtësisë. Po. Nuk po funksionon si duhet, çfarë po i mungon? I ka të gjitha. Për sa kohë kryetari Spakut që i mbaron mandatin në dhjetor, por tani është hapur vendi për të konkuruar një person që ndoshta në rast se Zoti don, nuk do i ngjaj atij. Për sa kohë kryetari Spakut gjatë gjithë korrikut shkonte me pushime në Itali. Dhe nuk e di si mund të kesh luksin të bësh pushime në një vend si Shqipëria, në një vend me një kriminalitet ku ti nuk e dallon dot ku mbaron politika dhe ku fillon krimi i organizuar dhe ku fillon biznesi i kriminalizuar, ku ti ke vrasje dhe dosje pa fund dhe prova që po ti sjellin të qëruara në dorë, dhe mos funksionimi është i frikshëm dhe me dashje, sepse unë vi vetë nga e fush. Ka 3 vjetë Spaku që është ngritur, dhe ka 3 vjetë që është ngritur me prokuror elitar të Shqipërisë. Nuk është se ata vinin nga shkolla dhe ju duhet koha të ambientoheshin se si bëhet procedura. Ata kanë ardhur që ditën e parë në gatishmërinë numër 1 për të filluar për të kopësitur dosjet dhe për t'i dhënë drejtim. Ne e dim shumë mirë që një drejtësi që nuk funksionon, që nuk ka dinamizëm, që nuk ka ritëm, si po ndodh tani, bën që personat që akuzohen dhe e janë të inkriminuar të fshehin provat, të mbyllin pazare, mos të dënohen, të mbyllin pazare me njëri tjetrin. Dhe kjo ndjehet. Nuk është e thonë, nuk duhet ta thotë Brizida këtë. Kjo vetëm të shikosh që këta janë të pashpirt me krimin e në thonjza ose me kundravajtjet e popullit të thjeshtë, dhe me krimin elitar, ata janë totalisht pasiv dhe inexistent. Çdo orë që kalon për krime të tilla, të pandëshkuara, të pa izoluar personazhet e kaq shumë të inkriminuar, patjetër që është në favor të krimit dhe në disfavor të moralit kombëtar. Prandaj edhe Zoti Rama mos pyes Kuksianët ose t'i ofroj Kuksianëve ato 30.000 pound hidhin në Shqipëri, mos hidhni atje, sepse nuk është çështja se ata nuk din ku ti hedhin, por çështja është që ti duhet t'i japësh moral një kombi, duhet t'i japësh moral një vendi, sepse ti nuk mund të rishtu në mënyrë depresive, të trishtuar, me një shtet që është zhbërë në çdo gjë të tijën, me një shtet që ra, thjesht me një sun kibernetik të iranianëve, me që jemi prapë ke Irani, që ti duhet ta prisje, sepse dersa ti strehove opozitarët e pushtetit, ti do ta presësh patjetër që ke një kundërpërgjigje. Ti s'mund të kesh sigurinë e ruajtjes së të dhënave zero. Don se këto gjëra nuk thuhen, po këto janë. Don ne treguam që jemi një shtet fasadë, shtet vitrinë. Dhe un them morali një kombi, morali një vendi, nuk ja japin rrugët e bukura, sheshet e bukura,
pa tjetër që ato vlejnë për të thirur turist, po për të mbajtur shqiptarët në Shqipëri, për të thonë që shiko 30 pound që është skandaloze, 30.000 pound, falë, është skandaloze që një kryeministër mos të di gjenezën e largimit shqiptarëve nga Shqipëria, po to që shiko, nuk është mua betlekësh. Nuk e di, apo nuk do të di se... Ajo është pjesë e ti e brëndshme, unë ditë temi që një vënd që nuk të thretë shpirtrisht, moralisht, ti pa tjetë që këthejt në epidemi ikja dhe kjo është faji i klasës politike që dritonë, por edhe shqiptarve që të cilët dhe durojnë qik më shumë këtë kry që është mbi shpinën tonë, që është dhe për fajtë tonë. Zonja Gjikondi, falenderoj shumë që ishe pjesë e Studio Live dhe të falenderoj për këtë bisedë dhe për këtë nisëm që ke filluar. Falenderoj shumë.